Nga ana tjetër, Gazmend Bardhi njoftoi dhe vendimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike sa i përket protestave në kuvend dhe ku deklaroi se tashmë me këtë vendim të ditës së djeshme ku Ervin Saljani u dënua politikisht, opozita do të nëpres çdo marrëdhënie institucionale me majorancën dhe me kuvendin, duke njoftuar kështu se nuk do të ketë më qetësi në parlament, por do t'i rikthemi skenave të fundvitit të shkuar dhe fillimvitit të 2024 ku shumë seanca ishin të mizotëruar nga tymi dhe nga flakët. Nga ana tjetër, Gazmend Bardhin tregoi se ka pasur edhe komunikime me ndërkombëtarët ku u shbër me dije e gjithë ajo çfarë ka ndodhur në 48 orët e fundit, ku e cilësojnë dhe u kanë treguar ndërkombëtarëve se vendimi për dënimin e deputetit demokrat është një vendim politik. Po ashtu, Gazmend Bardhi tregoi edhe se do të ketë edhe protesta nga, duke nisur nga 6 tetori, siç edhe u mor nga vendimi i kryesisë, dhe grupi parlamentar e mbështet vendimin e kryesisë dhe janë gati për të nisur një betejë e cila pritet të jetë e gjatë deri në arritjen e qëllimeve të tyre që kanë deklaruar për zgjedhjet të lira dhe të ndershme dhe qeveri teknike. Që do të thotë Anesti, kjo ndërprerje marrëdhënieve institucionale me qeverinë, me majorancën qeverisëse, do të nisë nga java e ardhshme. Në seancën e ardhshme do të ketë tensione, do të ketë protesta. Çfarë pritet të ndodhë, nëse ka diçka konkrete? Seanca më e afërt është ajo e ditës së hënë në orën 17:00, ku është dedikuar për zgjedhjet pas javës së gjelbër. Të gjithë deputetët duhet të tregojnë problematikat që ata kanë hasur nga që u kanë treguar qytetarët gjatë takimeve të kësaj jave. Por pritet që të ketë përplasje, të ketë protesta në kuvend, pasi Zoti Bardhi deklaroi se kanë qenë dy momentet kryesore që i kanë dërguar dhe i kanë vendosur deputetë opozitës për të marrë këtë vendim. Ajo që ka ndodhi me Olta Gjaxhkën, ku socialistët nuk dërguan mocionin për shkarkimin e saj për papajtueshmërinë e mandatit në kushtetuese, dhe dënimi politik i Ervin Saljanit. Pritet që të kemi skenat e kaluara me flakadan, me tymuse, ku vetëm debate nuk do të ketë në këto seanca. A kuptoj, kjo mbetet për të parë gjithsesi, se cila do të jetë strategjia, në çfarë forme do të vijojë aksioni opozitar. Ndërkaq, tashmë mor një vendim, Ervin Saljani do të vedorzohet. Çfarë pritet më tej? Po, ka disa informacione të cilat mbeten për të konfirmuar, nëse ke diçka konkrete zyrtare mund t'na e thuash Anesti. Zoti Saljani do të është ende në selinë e Partisë Demokratike, për pak minuta ai pritet të niset drejt drejtorisë policisë, ku atje nuk do ta presin vetëm oficerët e policisë, por edhe qytetarë dhe demokratët, pasi nga strukturat e Partisë Demokratike është kërkuar një mobilizim urgjent për të pasur sa më shumë mbështetje për Ervin Saljanin, pasi Zoti Bardhi në konferencë deklaroi se ajo që po ndodh Saljanin nuk po ndodh vetëm atij, por po ndodh të gjithë Partisë Demokratike, dhe sot tha Zoti Bardhi, ne jemi të gjithë Ervin Saljanin, dhe pritet që të ketë edhe protest në orën 17:00 në mbështetje të deputetit demokrat, i cili do të ketë dhe orën e fundit në liri për këtë vit, pasi do të vuajë dhe dënimi prej e një viti që është vendosur si nga gjykata e shkallës parë, por u konfirmua ditën e dhjeshme dhe nga apeli. Pra, vendorzimi do të shoqërohet edhe me protesta? Po, do të ketë një grumbullim spontan, pasi ka pas gjatë gjithë orëve të fundit negociata se si do të, nëse do të kishte dorëzim apo jo. Si që e thash, shumë deputet mendonin dhe ishin të bindur që nuk duhet të kishte dorëzim të Ervin Saljanit, por të ngujoheshin në Partinë Demokratike, e në momentin që u mor vendimi për dorëzimin e ti, pasi ishte dhe ky vendimi i Ervin Saljanit, tashmë të gjitha strukturat u është kërkuar që të jenë në gatishmëri dhe të jenë në mbështetje të deputetit demokrat. Mirë, Hanesi, të falenderoj për këtë lidhje së bashku. Sigurisht që orët janë decisive në vazhdim, do të shohim se çfarë do të ndodhë, do t'i përcjellim drejt për drejt ato në A2 CNN.